Javën e punëtërive kemi filluar të hanëm, me datë 22, ku kemi filluar me datë 22 dhe 23 nga lamia ortopedisë, që si është artroskopia, datë 24 ka qenë dita punëtërisa i përket kardiokirurgjisë, qasjet minimale kirurgjike, ku ka pas edhe live ushtrime në zemër naturale, ndërsa dje dhe sot kemi ligjërata dhe ushtrime simulane me tu e përshi kirurgjin abdominale, kirurgjin e fëmijëve, ginekologjin, dhe para dite kemi pas tje dhe sot ligjërata, ndërsa pas dite kemi pas ushtrime, ndërsa sa për informat bashkëpunimin me mjekët huj, me mjekët shqiptar që punojnë diaspor, në pikrish dje kemi pas dhe ligjëratat mrekullueshme nga kolege tanë që punojnë diaspor, ndërsa përveç ligjërata kemi marë pjesë edhe zbashku dhe në ushtrime për të arritur me të vetëmin qëllim, për të avancuar, për të arritur një profesionalizm sa më të theksuar, sa më të avancuar, të zvoglojmë komplikacionet dhe në këtë njërë edhe të rristim koston, të ulim koston e shpenzime për pacienta dhe për neve si të rrështë. Lea Përshtypje, thatë që ka pasur edhe simulime ose live e mpa operimet në zemër, si ka ndodhë këtë, si është transmitu kjo dhe si është arrit të bëhet një trajnimi tjilë? Trajnimet e tila kanë qenë për herë të parë në zemër naturale që mbo të kardiokirurgia, ndërsa sot kemi live kirurgi, është një operacion që i planifikuar në përmjet telemiksis, që po ashtu profesori Fati ka qenë pioneri telemiksis, pa tjetër se gjithë bisedës duhet me të gërshëtohemi me punën edhe mundin që ka bo profesori Fati, prandaj telemjekësia Kosovës është pionerë në Balkan, në shtarë në Evropë, për emitimin. Ka bërë një shmërindu, me gjitha rajonet dhe gjitha qendra tjera më të avancuara. Dhe më thonë, në përmjet telemjekësis, në mund të i transmitojmë live në për qendra tjera, operacione që do të kryen sot në qendrën klinike, gjithësisht në laparoskopi. Dhe më thonë, aty është e planifikuar një metodë minimale invazive për operimin e hernis apo në popull brujt me laparoskopi. Qasja dytë është hiqja gurve në tantë edhe një cistë variale. Këto krejtë shihen drejt për drejt? Aty bëhen live.